Po kush muti të bone ty ministër këtu që Po më ty thu kush të bani më ty stop me shkje, stop me këtë farë muti Po het. më në shkje po mirë, ngale muzikën më piç, ngal shpetona si. Mot, je mot i vogël. Je mot shumë i vogël. Unë i vogël, ti i madh, bro. Ti i madh, nëse a ne kishim për tas ti shkollë para meje këto. Po nuk ka më puna se Ato në kohën me këto që ti janë. 5, 4, Burri o burr, edhe kryetari, Dy. o burr. 1, për shkon! Përshëndetje të nderuar shikues. Me neve sonte janë katër nga ministrat e qeverisë së re. Siç e dini të gjithë ju se ne jemi të parët në Evropë dhe të dytët në botë për numër të ministrive. Pra, të parët janë japonezët, japonezët e largët. Për mos me zgjatë më shumë, fjalën ua la musafirëve të mi. Urdhëroni. Unë jam Bilal Shishtaveci, jam ministër i fotokopjeve. Ministria jonë është pa portfolio, është ministri e re, që në qeverinë e re ka përparu sepse fotokopjet nuk do të bëhen më kështu bardhezi, po me ngjyra, color, që më konë pak më të bukura për sy. Faleminderit. Po juve zonjush apo zonë? Zonjush, Zonjush. jam zonjusha Hatixhe Ismaili, vim nga Ministria e Thashethënëve, llokuma, krejt gjana që kanë të bojnë me femnën, po. Na Në rregull. mirremi me kush ka boni, çfarë pune, bojna perde, qëndisim, që se sene. Në rregull. Po edhe një pyetje kështu, a do të keni bashkëpunim me ministritë e tjera Po patjetër që ju- do të kenë bashkëpunim apo jo kolege, sepse këto thashethemet do t'i shkruajnë, po këta nuk pastaj do t'i fotokopjojmë na me ngjyra edhe do t'i marrin gjitha ministritë. Do ne kemi ne me këtë kolegen këtu kemi bashkëpunim me të gjitha ministritë sepse këta i bajnë thashethemet, ne i fotokopjojmë edhe ju shkepim ministrive tjera. Do të shikues të nderuar, që tani filluan bashkëpunimet e para ndërministrore. Po juve zotri, Neve, ne unë me këtë këta që vetë kontra, okej, jam ministër i faleminderit fillimisht, shumë Nevzat, oh, prezanto. Po. Vazhdo. Nevzat. Nevzat Curraj, edhe jam shumë i lumtur që jam në postin e ministrit të makiatove. Macchiato, Po, Ministria e Macchiato. Po, është ministri shumë në Moskë. Vallahi po, është ministri shumë e re, domethënë edhe jam i privilegjuar që jam në postin e ministrit të makiatove. Edhe Me siguri do të kemi shumë bashkëpunim edhe për macchiato, kolegë, Po, sepse macchiato Aty, është kërgja konsumu, sidomos rinia, krejt pej zeros te në fund e ki krejt komplet me rini, me të ri, me për psikike. Po jo, Ah. janë pyetje nga shikues, Pra, misioni mos është krejt. Na fal, Më fal. Vazhdoni. Më thonë, kjo ministri është pa pikërisht. Po fola shpejta? Ah, ma ka dhënë. Më ngadalë se nuk po i vjen përkthimi. Po në rregull e Dhe marrë shqipën le të jetë këtë. pa asë. Le të jetë ma e shpejta e kush është ta përkthy. Vazhdoni. Edhe tu e pas parasysh kërkesën e shumë të madhe të kafeve që janë në Kosovë, domethënë rinisë që i frekuentojnë kafet, bu më thanë si pas të macchiatos, a dhe ministri i macchiatos, jam i lumtur shumë në jam kohë kejt me punë tjera, thaj si pse ndrona këta, më tha, tash faleminderit kolegëve që më kanë propozuar. Vetëm një pyetje. Ha? Qa ke push punu? Ju lutem. Rebelezës. Kom punu punë Do të keni fjalën edhe ju. E, Po, që Leq guma mu, vuklanizer. Ju lutem shikues të nderuar, pra që tani po shihet se ka bashkëpunim ndër ministror. Një pyetje për juve nga Ministria e Macchiato. Do të keni ju bashkëpunim me Ministrinë e Thashethemeve? Pa, mendoj që kolegu në fjalë e ka edhe për pas kësaj e ka edhe kuponin ku ne si ministri do të kuponat që për tatimin që e paguan që dalin të letra, që sur ato. Ato do të jenë me ngjyra. Do të jenë me ngjyra, dhe atë bashkëpunimi është veç me një herë, dhe Por me Ministrinë e Thashethemeve, do thotë gjatë kohës së pjesë macchiateve, a do të ketë do të ketë bashkëpunim, ka me pas bashkëpunim shumë të madh me kolegët, fjalë se jam beqar. Do edhe thashetheme, Po, ju lutem shumë tema, mos i gjë tema. Jo, po do të Ke... E martu me ndame. Po dhe, do, ka shumë tema. Mirë, faleminderit shumë. Pra, siç e pamë, shikues të nderuar, do të të këto tri ministri kanë bashkëpunim me njëra tjetrën. Po, thashethemet fotokopiohen te Ministria e Fotokopjeve, ndërsa thashethemet bëhen në të Pirjes e macchiato. Pirjes e macchiato, do të në Ministrinë e macchiato. Po ju, zotëri, ju lutem prezentoni dhe që do është Ministria juaj. Ju lutem, ju lutem shqip, shqip, kurse e din boll mirë shqipen, fal shqip. Po që se din A sa e din? Po në gjofish ti mu? Po qysh po du me efekton gjithë ditën? Dobro, unë po kana Nenad Pašić. Nenad Pašić, po. Jeste. Unë po kana bi Čaglavice tu, ere unë po punosh moler. Ama nana mu ka punu komuna edhe ajo po një njera, tani po firin mu për ministra za qeveria re, Po, po, ministra Subotica. A, Ministria Suboticës, ju, Ne, po? ne, ja sam, uh, unë po kana për ministrinë e re, Ministria e Suboticës. Ministria Suboticës, në rregull. Subotica nuk është në Kosovë, djalë. Slush, ngoma ti mu. Unë po kana ministër për mi marrë djala ri, qika re, me autobus ka stanica, ere po qoj për Suboticë. Ah. Pi Subotice tani ade Evropa Nemačka i prijatno sve zna gori. Mirë, e, ju a jeni në Ministrinë e Serbisë apo këtu në Kosovë? Da ti iskreno kaže... Je shqip, shqip, lutem, a sa din, a sa din. Ma fal ma. A, me kallzu ka po del shpyrta, unë po marr dy roga. Një pi qeveria Beograd, Po. edhe një pi qeveria Kosova. Po, Dobro, në qeveria rregull. Kosova lloga ma mare. Rroga më e madhe. Po. A, Lloga ma mare. Da. Mirë. Ë, diçka tjetër keni për të shtuar? A, po. Bartjen e Autobus- njerëzve. Autobus ka stanica, edhe po shkoj për Subotica. A, Neve po kemi bashkëpunima me ministria fotokopiranje, ministria Merena e Tentena televizora Do të thotë edhe macchiato, po pish fantasy. Ë, si që kuptuam, ë, edhe Ministria e Suboticës do të ketë një bashkëpunim me ministritë e të Edhe për fund ma ka van uh, ministra mu një vjersha, unë po e lexoj shqipa, vjersha shumë e mirë. Apo bën? Hajde, po, Shqip. Bën? Da. Do të, me që kanë bashkëpunim kaq të mirë ndërministror, sigurisht edhe ju do të jeni të interesuar shikues të nderuar të dëgjoni një vjersh nga Ministria e Suboticës. Da. A, a, a pe qon? Jo, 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 Se ço është le le ulën. Dihuni rahat, vazhdoni. Le ulën çfarë? Të dëgjojmë me vëmendje. A, Erli, erli, vitari, ketë përdore Ungari. A, baba Dimra Kuqezi, autobus Gjermani. A, meri me veta një majic, unë po priti ministar na Subotic. A, na Kosovo po kënon veç uti, kush del funa, Ma u muti. E, ju lutem, ne, ne, a, po thot Drita Drita Shuki. Shuki. E, Qos! Shuki drita se shku! O, ti, djalë! Bine qonta! U kry, u kry. Gju, hajde edhe ti, shka po pret aty, gju. Ja, Gju, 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 kam i qonta ty na ene, adi. Hajde! Hajde. U redu, unë po priti, ja vas čekam u Suboticu, a? nisu, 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 se erdhëm edhe na. U redu, u redu, ja vas čekam tamo. Hajde, hajde, hajde. Ama. Natën e mirë. Qoz, ku me po ta bre? Hajde që kina të kërë ka të do prani. Ku po?